dhe pikrisht kjo BDI, ju dhe Ali Ahmeti i arrisodhën Shkupin, Kërçovën dhe Strugën shqiptarve, themeluan dy universitete shqiptare, zyrtarizuan gjuhën e flamurin, punësuan mbi 25.000 administratorë, hapën zonat lira ekonomike, sollën investime amerikane dhe evropiane, dërtuan rrugë, shkollë, spitale, salla sportive, rrëzuan kufit me Kosovën dhe Shqipërinë, rreshtuan shqiptarët drejt rrugës së familjes së madhe euroatlantike. Prandaj, të nderuar, duke u rreshtuar sot pas Ali Ahmetit, jemi rreshtuar pas UÇK-s. Jemi rreshtuar pas Hasan Prishtinës e Bajram Curit. Jemi rreshtuar pas Luan Haradinajt e Ismail Qemalit. Pas Adem Jasharit e Femi Ladrovcit. Jemi rreshtuar për herë të parë në anën e duhur të historisë me Amerikën dhe me Evropën. Vëllezër e motra, kemi nderin ne të gjithë bashkë të jemi bashkohanik dhe bashkëveprimtar të Ali Ahmetit. Rilinda si të fundit të ditëve tona, Ali Ahmeti sot është ajo çka ishte Hasan Prishtina atje. Në dritën e kësaj kalaje të ndërtuar me vepra kombëtare, vitet e qeverisje son mbeten vitet e një ndryshimi të madhë, të pakrahasueshëm, të pamohueshëm dhe të pakthyeshëm. Me BDI-n vendimtare dhe përcaktuese, partnerët e Evropës dhe Amerikës në mandatin e arshëm do t'ja dalim të rumbullaksojmë përdorimin zyrtar të gjuhës Shqipe, të avansojmë konsensualitetin në vendimarje, të jemi tërsisht të barabartë dhe të ndërtojmë shtet ligjor të integruar aty ku e ka vendin. Prandaj, me 11 vjetor përcaktohet fati dhe ardhmja, jo e një partije politike, për fati dhe ardhmja shqiptarve, e fëmijëve tanë, e familjeve tona. Për këtë arsye, këto zgjedhje do të jenë referendum për të ardhmen. Betejë për të ardhmen nuk humbet miq, betejë për të ardhmen fitohet. Kjo betejë është përplasje në mes të sigurisë, stabilitetit, qëndrueshmërisë dhe paqes që ofron BDI-ja dhe Ali Ahmeti, përballë pa parashikueshmërisë dhe pa sigurisë që ofrojnë të tjerët. Burra dhe gra, djem dhe vajza, opsionet në këto zgjedhje janë vetëm dy. T'jesh apo mos t'jesh, shqiptarët vendimtar apo shqiptarët e parëndësishëm. Historia do jetë vlerësuesja përfundimtare për opsionin që do zgjedhim dhe për rreshtimin që do bëjmë në kohra vendimtare dhe përcaktuese për kombin tonë. Me 11 vjetor, trokisni në çdo der shqiptare, ftoni të madhe të vogël, të rije të mëshuar, burra e gra që të rreshtohen pas Ali Ahmetit dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Sepse 11 vjetori është votë për t'i dhënë forcë dhe besim rrugës tonë. 11 vjetori është një votë për fitoren e bashkimit ndaj urrejtjes për çarse. 11 vjetori të dashur miq është një votë për fitoren e shpresës ndaj frikës. 11 vjetori është një votë për fitoren e sinqeritetit ndaj manipulimeve. 11 vjetori është zgjedhje vendimtare midis perëndimit dhe lindjes. Vetëm 21 ditë nga sot do të vendosim dhe festojmë për fitoren e betejën për tardëmën si që duham bashkë. Prandaj, 11 vjetori le t'i bën shqiptarët vendimtar, vendimtar në përmineriu të pushkës dhe të lapsit, të vërtetit, Ali Ahmeti, Zot ju bekoftë.